Për të pestën seancë plenare, Parlamenti Shqipërisë u bë dëshmitar i vijimit të Sharnajës që ka plakosur opozitën. Lulzim Basha shpërtheu në akuza ndaj kryetares kuvendit Lindita Nikola, duke ngulmuar në njohjen e tij si kryetar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ndërsa Gazmend Bardhi u përfshi në një përplasje të fortë me Lulzim Bashën. Fshiheni pas një akti administrativ siç është rregulloria e kuvendit, e cila në vetë vete nuk ju jap asnjë të drejtë, dvononi me një muaj vendimarrjen formale për t'i dhënë Partisë Demokratike të Shqipërisë përfaqësimin dhe zërin që ka në këtë kuvend. Jemi sinqertë, u emocionova shumë, veçanërisht nga kjo alianca e kullave. Në fakt, parafolësi është i vetmi që në muaj në fundit ka marrë një dykate në një kull, në një nga zonat më të shtrenjta të Tiranës. Votoni vettingun politik, mos e ndyni gojen. Ndërsa shqiptarve, do ju them, është i vetmi parlament. Është i vetmi parlament ku prej vitit 91 ka një rregull. Deputeti nuk mban përgjegjësi për çfarë thot. Sot ky rregull është bërë shkak që të hapet goja çora pipisët. Siç u hap sot. Për kërkesën e Lulzim Bashës, kryetare e parlamentit Lindita Nikola i dha këtë përgjigje. Do t'i drejtohem për që nevoja edhe këshillit për rregulloren dhe mandatet për bërë interpretimin e kësaj situate të pa precedent në historikun e parlamentarizmit shqiptar. Sali Berisha shmangu përfshirë në debatin Basha Bardhi duke folur për Kosovën. Nuk i mjaftoi minutazhi dhe ju ndërpre fjala, gjë e cila prodhoi bllokimin e foltorës parlamentit nga deputetët e tim mbështetës. Socialistët ishin spektator buza gaz të sherrit brenda opozitës. E vetmja që reagoi ishte ministrja për marrëdhëniet me parlamentin, Elisa Spiropali. Mund t'i shkoj shumë për shtatë ajo thënia e famshme në film, me meci t'i erdi goja, po në këtë rast do ishte zotit Lulzim i erdi goja në kuvënd, edhe i erdi hidhur, sepse nuk mundet që këtu në këtë foltore të meret me kryetarin e kuvëndit. Lulzim Basha kësaj herë nga jashtë parlamentit për dy katet në kullën e përmendur prej Gazmend Bardhit i tha: "Është një shpifi e pastër e shkollës berishiste. Vjen nga një njerëz i cili dje sulmonte babin e Zenit dhe sot është bërë avokati i babit Zenit dhe i kullave 64-katshë."